Angazhimi më minimal i një qytetari është që të firmosin një peticion për një qështje që lidhet me komunitetin. Dua të flasë pak për këta 87.8% që s'kanë firmosur asë njerë. Ti migen ke, ke, ke marë pjesë uh, shumë shpesh, ke organizuar shumë shpesh me qëndresën qytetarë e peticione, që janë fokusuar të studentët, që janë, po themi, edhe pa. ndoshta, uh, supozohet tu... jenë më aktivët. Uh, Qëfar thona ata që nuk vinë të firmosin të peticionet, po themi, për të drejtat e studentëve? Uh, përgjësish lidet me uh, disa uh, ankesa që edhe janë qekur, po të qekosht se cilë është mungesa e besimit, ose tre pohimet që janë më vonë. Përgjësish të qytetarë nuk kam besim se ajo që ti ke marë përshti për të, uh, të lobosh do të realizohet, pra aji e prezumon të dështuar. Kjo vjen sepse e ka provuar njëherë dhe nuk ka rezultuar le sukseshme, apo e paregjukojnë po, që në fillim? Po statistikë, ne besojmë statistikisht qytetarë shqiptarë e paregjukojnë sepse nëse 87% nuk kanë marrë pjesë asnjëherë në një uh, peticion, kjo do të thotë që pjesa më e madhe e uh, prezumon të dështuar pa e provuar asnjëherë. Dhe sigurisht që kjo vjen vjen për shkak edhe të uh, disa uh, sondazheve të cilat jo kanë që, nuk kanë qenë uh, <coughs> peticionave që nuk kanë qenë të sukseshme, dhe kjo jo për fajtë të qëqëri civile, dhe kjo jo për fajtë të qytetarve, sigurisht që unë mendoj që uh, të gjithë duhet bëjnë të tyrën e vetë, si qytetar të mirë, pavarësisht fundit të saj, sepse ne nuk nisemi në një rrugë për tja dalë, po ne nisemi në një rrugë, sepse kjo është rruga e cila duhet kaloj një qytetar i uh, ndeshëm, i kësaj republike, për të bërë më të mirën gjatë ditës uh, edhe për të shkuar për të fjetur i qetë në darë. Klodi, uh...